Nuk rriste dot bar në kopësht, pasi gërmon bën zbulimin mahnitës. Jim në Angli kaloi 3 dekada duke u përpjekur për të rritur bar në oborin e tij. Ai e mbillte atë, e fertilizonte dhe ujiste çdo herë, vit pas viti, por pa rezultate. Bari nuk po dilte. Ai vendosi që të shohë se çfarë është problemi me tokën në oborin e tij. Ai gërmoi oborin dhe zbuloi se nën të ndodhej një bunker, i ndërtuar nga pronari më hershëm. Bunkeri duket se është krijuar për të shpëtuar bombave të nazistëve. Ai jetoi 33 vjet në këtë shtëpi dhe asnjëherë nuk ishte gjetur një shenjë të vetme të këtij bunkeri, deri vitin e kaluar.